Bravo, bravo, bravo. Pa te po bëjmë, pra të çohim. Po ne kemi që kur ka fillu demokracia që rrim protestë. Edhe kur jo më mbrëmja. Me kë ke protestu? Me gjithë kohë. Me gjithë kom. Ulim pastaj në sallë. Po me ne s'ke ardhur në protestë, kemi bërë protesta për pension, lëvizja bashkë kemi ne. Qofse merrni pensione të ulta, edhe mendoni që duhen ngritur, na dëgjoni. Do ta jap shteti, po shteti Arlindi jam unë, po. Po edhe me Qaniun, po. I vetmi që mund të besohesh. Nga Falenderoj, vërtet falenderoj shumë. sukses. Gjithë mirat, kënaqësi, shëndet. Me gjithë të mirat. Faleminderit. Si bati ju kam ndjekur me shumë. Ju falenderoj Me shumë. respekte. Ju falenderoj shumë. Na njih më mirë se ne nuk luftojmë për të vjedh, luftojmë për drejtësi. Pra, falimenti, kimia e gjitha këto. Po, e vërtetë është, e vërtetë është. Edhe më dramatike është që studentët që studiojnë mirë nuk kanë shpresë që të punojnë në këtë vend, domethënë është. Dhe ti e thua vetë që unë po studioj në një degë shumë të mirë, edhe shpresa ime është mbase gjej vend pune jashtë Shqipërisë. Në këtë vorbull të këtyre Unë shpresoj që gjërat mund ndryshojnë. Pisllëqeve të tyre uroj që ta humoristët nuk na duan.